Në vazhdim, së bashku të ndjekim intervistën ekskluzive me kryetarin e Federatës së Futbollit të Maqedonisë, zotri Ilço Gjorgjevskin, që realizuam në hapësirat e shtëpisë së futbollit. Zotri kryetar, në sundimin tuaj Maqedonia nuk ka shënuar rezultate të mira. Në listën e fundit të FIFA-s jemi në pozitën e 138. A ndiheni zotri Gjorgjevski i fajtor për këto rezultate? Ете, нормално како председател дека чувствувам одговорност и тоа не може да избегамо тоа, нели? Значи, тоа сум го кажал повеќе пати, но генерално, значи, фудбалската федерација се гледа само низ призмата на резултатите на репрезентацијата. Значи, тоа е само еден сегмент од фудбалската федерација на Македонија, а репрезентацијата. Кога збориме за репрезентацијата, ние сме како фудбалска федерација, ние сме сервис на репрезентацијата. Значи, ние сме тука да овозможиме најдобри можни услови на репрезентацијата. Значи, да овозможиме да имаат, да бидат сместени во најдобри хотели, да одат со чартер летови и така натаму и така натаму. Значи, да овозможиме, значи, навистина еден квалитетен тренажен процес. Нормалиш си президент ндиеј прѓетси. Nuk mund të ikë nga kjo, pra këtë e kam thënë disa herë që puna e federatës shihet nga prizmi e rezultateve të reprezentacionit A. Do të thotë, ky është vetëm një segment nga federata futbolistike e Maqedonisë. Kur flasim për reprezentacionin A, ne si federatë futbolistike e Maqedonisë jemi servis i reprezentacionit A. Pra ne jemi këtu që t'ju mundësojmë kushte sa më të mira të mundshme për reprezentacionin A, t'ju mundësojmë të kenë hotele më të mira, transport me charter e kështu me radhë. Do të thotë, t'ju mundësojmë një proces trajnimi vërtet kualitativ, me teknologji më moderne, do të thotë se në këtë pjesë më të vërtet në mënyrë kualitative e punojmë punën tonë. Në lidhje me vendin e 138, këtu federata ndoshta duhet të mbartë ndonjë përgjegjësi në lidhje me përzgjedhjen e seleksionuesve. Kjo është kështu, por në përgjithësi prapë do të them që ajo që është për momentin, pra rezultatet që janë këto 3-4 vitet e fundit, dihet që do të ndodhin, e gjithë kjo nuk është nga tani. Ne futbolistët nuk mund t'i krijojmë për një, 2 apo 3 vite. Pra, kjo është rezultat i punës së 20 apo 25 viteve të fundit. Pra, nga ajo se nuk ka pasur vizion se çka do të ndodhë për 10, 15 apo 20 vjet. Ajo që nuk e kemi punuar në vazhdimsi në plan të krijimit të futbolistëve të rinj, në atë sa i kemi lënë pas dore kategoritë e reja në këtë periudhë dhe nuk e kemi bërë bazën. Dhe gjithë kjo na ka sjellë rezultate për momentin që i kemi. Megjithatë, ne tani kemi filluar që nga fillimi e bëm bazën që kemi tani nga 350 dhe 360 fëmijë në atë ligën e fëmijëve nga 7 deri në 12 vjeç, para 3 vitesh. Për momentin kemi të regjistruar 7000 fëmijë, që është bazë për të dalë futbollistë cilësor. Kemi programe me UEFA-n dhe qendrën për zhvillim të UEFA-s. Si jemi duke punuar me ato fëmijë? Është e pashmangshme të vinë rezultatet. Megjithatë, nëse dikush mendon se ato rezultate do të vinë për 1 apo 2 vite, gënjehemi. Do të thotë gënjehemi, thjesht e flas realitetin. Ne nuk kemi klub e ku ta di të sjellim 5 afrikan, 10 argentinas ose brazilian dhe për 6 muaj, 1 apo 2 vite të bëjmë ekip që do të plasohet në ligën evropiane. Po, unë ndjej përgjegjësi, por përgjegjësia është e të gjithëve bashkë. Pra përgjegjësia dhe rezultati që është në këtë moment në reprezentacionin A nuk është përgjegjësi vetëm e Ilço Gjorgjevski. Të kuptohemi dhe këtu patjetër të them, ktheuni pak prapa. Pra, ne në 6 muajt e kaluar apo 1 vit kemi përparim domethënës në rezultatet e kategorive të reja. Kemi reprezentacionin e kategorive U21, e cila shënon rezultatet të mira, e cila është afër që të plasohet në një barazh apo siguroj kualifikim direkt në kampionatin evropian, që do të ishte sukses historik për Maqedoninë. Pra, shënojmë përparim me reprezentacionin deri në 19 vjet. Pra, nga vazja e dytë ka hyrë në atë të parën, pra në vazën favorite. Gjitha janë rezultate që askush nuk i thot dhe askush nuk i përmend. Këto janë rezultate që do të shpijejnë Maqedoninë në përparimet të reja dhe rezultate në A reprezentacionin, por për këto do të duhet që të presim disa vite, kur me të vërtet kjo që punojmë me të rinjt me bazën do të vi që të kemi futbolist kualitativ që do të luajnë standard në klubet ku janë, që do të luajnë në klubet të cilat garojnë në ligat më të forta në Evropë, në një Real Madrid, në Arsenal, Chelsea e kështu me radhë. Kur do të kemi kështu lojtarë që do të jenë bartës së fanelave të klubeve të atij rangu, atëherë mund të presim plasman real të vazhdueshëm në rang botror dhe do të mund të kemi rezultate të mira, për ndryshe jo. Znači, në toa treba da go čekame, da go čekuame posle nekoliko godini, koga na vistina ke овие ова сеа што го работиме со младите категории, со базата, значи ќе дојде, ќе се произведат квалитетни фудбалери кои што ќе играат стандардно во клубовите каде што се, кои што ќе играат во елитни клубови, во најсилните лиги во Европа, во еден Реал Мадрид, во Арсенал, Челзи и така натаму, значи кои што ќе бидат, кога ќе имаме такви фудбалери кои ќе бидат носители
на клубови од таков ранг, значи тогаш ние може да очекуваме реално, значи континуиран пласман на европско или на светско првенство и континуирано бележење на добри резултати. Во спротивно не. Видете фундит ке ни тендруар диса селекционуас. Пор дешприми ма и мас Јан Бошко Дјуровски за Друловиќ, сјавлер сониките. Па, видете, не можам најголемо разочарување. Во моментот кога беа избрани Бошко Дјуровски и Љубинко Дриловиќ... По шикони, нук мун та сем дешпорими ма та мас. На моментни кур узѓодам Бошко Дјуровски за Љубинко Дриловиќ, дуке се иште зѓеда ма е мир. Да НДП сој си јан тренер квалитатив. Пор кур гатарован ресанат, едини се нандодан шумлен диме, едини се нандешет ма мерен да си ке ми пасур мун геса телетарве стандарт, да е джифкио диконте на резултате. Пак фат ке си иште Хумбја ме Люксембургун на минутен 88, кур пасуваме пенальти. На минутен 93, праној фат ке си иш голь. До тоа сот, тоа джиса като ресана фат ке че на кансијат дерека туку јеми, пор ке ош паснеш, шикојм пер пара че не си ке квалификуес та аршам, си ти пармисојм резултатет. Ја, ndërë morëm hapa, caktuam Igor Angelovskin për seleksionues të rritë të seleksionit A. A ishte në stafin teknik me Ljubinko Drulovicin dhe i njerë e thanat në futbolin e maqionisë dhe reprezentacionin. Shpresojmë dhe besojmë se në ciklin kualifikues të radhës do të shënojmë rezultatet të mira. Drulovic gji poznava sustojbite vë makedonskijat futbol, vë reprezentacijate i smetame dhe ka naredinjët kualifikatski ciklus ke beležime podo rezultat. A keni besim të plot tek Igor Angelovski? Nëse nuk do të kishim besim të plot, nuk do të fiton të atë pozit që ka tani. Në Macedoni, në vitin 2015, filluan rinovimet e disa stadiumeve, cilit janë rezultatet e gjithë kësaj. Pa, vidjeti, moram da vi kažem, znači, nije počnatme so 4 stadioni, toa se vo najgolemite futbolski centri, znači, te to prilep. Po shikoni, më duhet të them se filluam me 4 stadiume. Ato janë në qendrat më të mëdha futbolistike, do me thënë Tetov, Prilep, Manastir dhe Shtip. Bëm një marveshje tre pashe, do të thotë se Federata Futbolistike e Maqionis bëri marveshje me uthëqësin lokale, pra me komunat dhe me UEFA-n, që do të thotë se obligimet e Federatas Futbolistike të Maqionis ishin rinovimi terenit me sistem më modern drenajji, sistem të irigimit, do të thotë mbules më modern të terenit me kulos, por edhe ndryqim me reflektor për zhvillimin e ndeshjeve në mbrëmje. Federata e futbolit të Maqionis, obligimet e saja do t'i kryej në kohë. Për momentin kemi problem me pjesën që duhet të mbulojnë komunat dhe pjesën e vendosjen e 3000 deri në 5000 ulseve në tribuna, mbulesës së një tribune dhe rekonstruimin e zhveshtoreve sipas standardeve të UEFA-s. Do të thotë këtu në këtë pjesë komunat sipas të gjitha gjasave kanë problemet e tyre administrative ose financiare, të cilat shpresojmë që në kohë të shkurtër do t'i zgjidhin, do t'i kryejnë obligimet e tyre, siç thash, ne në këto 3 stadiume presim që deri në maj të përfundojmë, dhe deri në fund të vitit edhe në Prilep si stadiumi fundit që do të fillojmë me rekonstruim, presim që edhe në Prilep të përfundojmë. Shpresoj që komunat do të mbledhin forcat se do të gjejnë mënyrë për të kryer pjesën e tyre të punës dhe do të fitojmë stadiume, 5 deri në 6 stadiume në Maqedoni, të cilat do të jenë stadiume kualitative, që do të luhen ndeshje mbrëmjeje, që do të mund të luhen kualifikime për Ligën e Kampionëve dhe për Liga Evropa, në të cilën do të mund të jetë një koqi reprezentacioni A i Maqedonisë. Që se igrat veçeri në prevari, në kojështë të kemë da se igrat kualifikacije od Ligata në Shampioni, od Liga Evropa, i në kojështë të kemë da gostua makedonska të reprezentacija. Sa i përket stadiumit të Tetovës, flitet se me datën 10 prill do të jepet në përdorim në ndeshjen derbi Shkëndija Renova. Çka ka të vërtet në këtë? Pa vidite, se ви кажав дека во однос на теренот, Фудбалска федерација веќе го заврши теренот во Тетово. Па шикони, и у thash са и паркет теренит Федерата Футболистике и Маќонис ташме кам баруар теренин е Тетов, дhe nga firma që ishte angazhuar nga UEFA, do të thot me mbikëqyrësit që çdo 10 ditë vinë dhe shikojnë se si është gjendja me terenin. Raporti i fundit të regoj se atje tashmë situata shumë e mirë në Tetov, së është përmirësuar se tashmë është në përfundim, do me thëmë finalizimi ati tereni dhe diku deri më 10 apo 15 prill do të mund të luhen ndeshjen e teren. Flasim për terenin, do me thëmë kompania jep garancion me duket se me 15 prill, se do të mund të luhen ndeshjet në të teren. Në të prevari në terenot, sporime za terenot, znači, компанијата дава гаранции дека од мислам дека 15 април беше дека ќе може да се играат надпревари на тој терен. Në shtator fillojnë kualifikimet për kampionatin botëror Rusia 2018. Maqedonia është në grup me Spanjën, Italinë, Shqipërinë, Izraelin, Liechtensteinin. Çka mund të presim nga këto kualifikime? A shpresojmë në rezultate më të mira? Знаете сами дека е навистина тешка група. Значи да бидеме реални,
Shpania, Italia se absolutni favoriti vë grupa të gjojme, jemi Albania, koja e uqesnik në slednë të evrosko prënjastë. E dini edhe vetë që është një grupë me të vërtet i rëndë, do me thënë të jemi Real, Spania dhe Italia janë favorit absolut në grupë. E kemi Shqiprinë që është pjesë marse në kampionatin evropian të radhas në Francë. E kemi Izraelin, me të vërtet një ekip kualitativ. Për mua du të jetë sukses çdo fitore, do me thënë çdo plasman, vendi i 4 apo më lartë se vendi i 4, do të ishte për ne me të vërtet sukses i madh. Do të thotë se ne nuk dorëzohemi dhe se në çdo ndeshje do të shohim të shkojmë në fitore dhe të fitojmë. Normalisht, nëse nuk shkon për fitore, nuk duhet as të hysh në lojë të luash një ndeshje. Një sfidë e madhe sigurisht, por më e rëndësishme është të jemi së bashku, pra të jemi të bashkuar dhe ta përkrahim ekipin nacional. Gjithmonë kritikat qëllimira janë të mirëseardhura, por të tentojmë ato kritika qëllimkëqija, ato gjëra që na ndajnë ekipin nacional, do të thënë që mundohen të prishin atë harmoninë e ekipit nacional, të prishin atmosferën, të lëmë anash, të mundohemi të bëjmë atmosferë që do të na sjellë rezultate pozitive. Pra, këtu nuk bëhet fjalë për Ilçën, nuk bëhet fjalë për Federatën Futbollistike të Maqedonisë, flasim për shtetin ton, për Maqedoninë. Vo nacional një tim dhe se rastu i atmosfera të dhe ostajme në strana, si të svoj sueti dhe i tërneme në strana, da provame da napravime atmosfera koja što kje ni donese pozitivni rezultati. Znači ne se ravati tuka za Ilčo, ne se ravati za Futbolska federacija, znači se ravati za našta država, za Makedoniju. Në disa mediume para dy muajve u publikua se dy ndeshje kualifikuese me Izraelin dhe Shqiprin mund të luhen në Strumicë. Shqipëria ndeshjen e parë me Maqedoninë ka caktuar në stadiumin e Shkodrës. Pse ju vendosni në Strumicë, kur dihet se stadiumi është i vogël dhe nuk plotëson të gjitha kushtet të që i kërkon UEFA? Znači, zborime, dokoku nekoj stadion ispolnuva standardi në UEFA kriterijumi, bez razlike da li je mal ili je golem, do të thotë se flasim se nëse ndonjë stadium i përmbush standardet e UEFA-s, pa dallim nëse është i madh apo i vogël, ne e pam në ciklin e fundit kualifikues, se interesi i publikut ton nuk është aq i madh që të vijë të shikojë ekipin e kombëtares A, dhe në qoftë se krijohen kushte, unë nuk isha i vendosur për Strumicën, thash për cilin do nga ato stadiume që i përmbushin kriteret që UEFA do t'i miratojë. Kam thënë që ndoshta stadiumi i Strumicës është më afër në përmbushjen e këtyre kritereve dhe sigurisht nëse përmbushen këto kritere, do të thotë nëse përmirësohen këto elemente strukturale që i ka stadiumi në Strumicë dhe aftësohet për të luajtur ndeshjet e reprezentantëve A, do të doja që reprezentacioni i Maqedonisë të jetë një koçir jashtë shkupit. Se sposobi da si igrat në prevari në nacionalni tim, deka bi sakal, znači reprezentacijata në Makedonija da gostua nadvor od Skopje. Si njeri i pari Federatës së Futbollit të Maqedonisë, si vlersoni gjendjen aktuale në ligën e parë të futbollit, cilat janë dobësitë pos atyre të infrastrukturës? Znači, vo jedna faza sme kada što rekonstruirame 4 stadioni na koji što se odigruva golem del od nadprevarite i zaradi toga i golem del od timovite praktično i bea kako gostin vo tekot na prvenstvoto. Shikoni, jemi në një fazë ku rekonstruim 4 stadiume ku luhen një pjesë e madhe e ndeshjeve dhe për këtë shkak edhe një pjesë e madhe e skuadrave praktikisht ishin si mysafir në rjedhjen e kampionatit. Këtë vit, ndoshta ky ishte edhe problemi më i madh në ligën e parë dhe të dytë. Shpresoj se me përfundimin e rekonstruimeve të këtyre stadiumeve do të fitojmë stadiume kualitative, në të cilët shikuesit do të kenë komoditet që të vinë në stadiume. Ky është parakusht bazë për të kthyer shikuesit në tribuna. Me përmirësimin e gjendjes infrastrukturore të stadiumeve, me teren më të mirë, do të thotë do të kemi sigurisht lojë më të mirë të skuadrave. Do të thotë me sigurimin e hapësirës së mbuluar në tribuna do të kenë komoditet shikuesit të vinë në ndeshje të shikojnë, të kënaqen aty 2 orë në atë ndeshje, thjesht të ndjehen mirë në stadiume. Për momentin, për fat të keq nuk e kemi në të shumtën e stadiumeve. Shpresoj se me përfundimin e këtij hat-trick projekti se do t'i arrijmë të përmirësojmë kushtet. Së në atë mënyrë do të rritet edhe kualiteti sepse ndeshja në teren në dritat e reflektorëve definitivisht do të arrijë kualitetin e lojës së skuadrave dhe normalisht me rritjen e kualitetit të ndeshjeve sigurisht do të jetë më atraktive për publikun dhe pres që brenda 1-2 viteve të kemi me të vërtetë përmirësim në këtë drejtim. Igranje na dobar teren i vo večer na pod reflektori, pod osvetluanje, definitivno će ozgolemi kvalitetot na igrata na timovite. I normalno se ozgolimuje na kvalitetot na nadprevarite, sigurno će biti poatraktiven za publikata i očekujem da za godine do dve da imamo na vistina podobruvanje vo ovaj pravec. Federata Botërore e Futbollit, pra FIFA, nga e premtja e kaluar, ka një njeri të parë të ri. Ai është Gianni Infantino, dhe tashmë kanë ikur Blatteri dhe Platini. Çka mund të presim nga Infantino?
Në veçanti, Macedonia çka mund të pret nga ai? Pa vi, sigurno dika nije zajedno so balkanskite zemi, znači so regionat, ovdje dika mu davahme podrška na Infantino. Ste imali nekoliko sostanoci da. Nego i imavme, verovatno ima da, obećeno nešto? Pojeke sostanoci. Znajte kako, site očekuva dika se raboti za nekoja financijska podrška. Ne. Çka mund të presim? Po shikoni, ne së bashku me shtetet balkanike në rajonin këtu i dhanë përkrahje Infantinos. Kemi pasur më shumë takime dhe shikoni, të gjithë presin se punohet për ndonjë përkrahje financiare. Jo, çka mund të bëjmë ne për futbollin botëror është pyetja. Ndoshta me Gianni Infantino ne do të fitojmë më shumë hapësirë që ato idetë veta, mendimet e veta për futbollin që i kemi të vinë në tavolinë. Do të thotë të shfaqen dhe praktikisht ne në atë mënyrë të fitojmë. Ja, mjafton të fitojmë përkrahje për atë ligën rajonale. Me atë të fitojmë shumë, do të thotë të fitojmë në atë drejtim ndonjë mendim futbollistik që e kemi, sepse tashmë nga thellë FIFA ka hyrë në politikë dhe për gjithçka tjetër mendohet për veset për futbollin. Pra duhet të kthehet FIFA në rrënjët e saja, të kthehet në futboll. Me Gianni Infantino ne shpresojmë se FIFA do ta ketë këtë. Do të thotë se Gianni Infantino është një njerëz me përvojë. Gjatë vite ka punuar në UEFA, mirë e njohim. E dim se si funksionon, se është i përkushtuar në punë, se është i hapur për ide, dhe në këtë mënyrë unë do ta kthej pyetjen në drejtimin e kundërt. Çka mund ne të japim kontribut për zhvillimin e FIFA-s dhe të futbollit në përgjithësi? Çka mund ne t'i ofrojmë Gianni Infantinos që ta kthej futbollin në rrugë të drejtë të vërtetë? Dhe ka e otvoren za ide. I në toj način, znači ja s'kego, svrtam prashanje të obratën prajec, što nije možeme da dademe pridones za razvoj na FIFA i na futbalot generalno. Znači što nije možeme da mu ponudime na Gianni Infantino za da go vrati futbalot vo istinski odpravec. Cilet ekipe nga Macedonia do të mund të mernim pjesë në ligën rajonale. Këtu, si pas meje, gjasa kanë vetëm Vardari dhe Shkëndije, ndërka që ekipe tjere nuk kanë kushte për një gjënë të tijlë. Vidite, onaj koncept koji što nije go predložifme na UEFA, znači se bazira na konceptot koji što momentov go ima, sistemot koji što momentov go ima UEFA vo šampionskata liga. Praktično ekipite koji što se plasirat vo ligata na šampioni ili ligata na Evropa. Znači, shikoni, koncepti që ne i propozuam UEFA-s bazohet në konceptin që tani për momentin e ka sistemi UEFA-s në Ligën e Kampionëve. Praktikisht, ekipet që plasohen në Ligën e Kampionëve dhe Liga Evropa, që luajnë kualifikimin atë sezon. Ja, të marrim sezonin e ardhshëm, të cilët do të luajnë në kualifikime, që do të eliminohen nga garat nga kualifikimet, të themi deri në shtator. Do të thotë, nga shtatori të formohet ajo ligë rajonale në të cilën do të marrin pjesë ekipet që kanë siguruar plasman në kualifikimet për Liga Evropa dhe Ligën e Kampionëve, të cilët kanë rënë nga ato kualifikime deri në qershor apo korrik. Sepse nga ajo që deri më tani e kemi si statistikë, e dim se 90% të ekipeve nga rajoni bien, deri në gusht janë jashtë atyre garave evropiane. Me këtë, ne do të ofrojmë mundësi që këto ekipe të vazhdojnë qëndrimin e tyre në Evropë, të mbledhin sa më shumë përvojë evropiane, të kenë ndeshje më të forta dhe me këtë normalisht të kemi ndeshje më atraktive, të tërheqin publikun, të rritit kualiteti vetë klubeve dhe normalisht të futbolistëve që të paraqisnin bazë të ndërtimit të skuadrës nacionale. Da se privleqë publikata, da se zgolemi kualitetot na samite klubovi i normalno na futbolerite koji što po toa bi predstavuale baza za gradinje nacionalnog tim. A do tjetë Macedonia e gatshme deri në vitin 2017 për organizimin e Superkupës Evropiane, pasi kjo do tjetë fest e futbolit për të gjithë. Po dobivanja ta na kandidaturata, znači, slednata nedela veke imavme sostanoci so site resorni ministarstva koji što treba se vključat, so gradot Skopje, znači so site onije instituciji koji što mora da bidat vključeni. Znači, тоа во континуитет го правиме. Пас фитимит те кандидатурас јавен ќе пасој патам бледе ме тадит министри ќе дуат да правшиен, ме чутетен и шкупит, да ме тадит ато институционе ќе дуат да ен те правшир. До да thot, кета не важдим си е бем, ниер на јав улеми да дискутуем се дери ку јам пуна ќе дуат да парфундојн, Të gjithë e kanë kuptuar seriozisht punën e tyre, do të thotë atë pjesë të përgjegjësisë që e kanë dhe punën që duhet të kryhen deri në fillimin e Superkupës. Mendoj se do të jemi një koqir të mirë. Do të thotë se Federata e Futbollit të Maqedonisë është një nga partnerat në këtë eveniment, së bashku me qytetin e Shkupit, i cili do të jetë bartës sepse është Superkupa Shkupi 2017.
dhe besojmë se së bashku me Puik që për momentin punon me stadiumin dhe është pronar, bëjmë përpjekje që sa më shpejt që është e mundshme të zgjedhim të gjitha problemet që janë të natyrës infrastrukturore në stadium dhe rreth stadiumit, por jo vetëm rreth stadiumit, se kemi punë që duhet t'i përfundojmë në pjesën e qytetit, punë të cilat duhet t'i përfundojë qyteti i Shkupit. Kemi punë që duhet t'i përfundojë aeroporti TAF, Ministria e Transportit dhe Lidhjeve, do të thotë kemi gjithashtu detyra që duhet t'i zgjedh Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Financave, do të thotë janë kyçur shumë institucione me të cilat koordinohemi dhe bëjmë përpjekje që gjithë kjo të kalon në mënyrë më të mirë dhe të dëshmohemi si organizator të mirë të Superkupës 2017, që do të na sjellë afirmim të madh që realisht ngjarjet e këtilla nuk kemi pasur nga mëvecimi i Maqedonisë, që të shikohet nga 3 deri 4 miliard njerëz. Realisht, Maqedonia një javë do të jetë në fokusin e opinionit botëror, në qendër të opinionit botëror. Dhe këtë duhet ta shfrytëzojmë në mënyrë më të mirë të mundshme në afirmimin dhe promovimin e qytetit të Shkupit dhe të shtetit tonë. Se koordinirame i prajme napori da se to ta pomene po najdovreti da videme dobri organizatori na Superkupa 2017, što keni donese i toa kakva afirmacija. Realno ne sme go imale nastan vo nezavisna Makedonija, znači koji što je gledano 3 do 4 milijardi luje, една недела фокус на, значи, на светската јавност, сме центар на, на светската јавност и треба да го искористиме на најдобар можен начин за афирмација и промоција на, на градот Скопје и на нашата држава. Пр на фунд, на Сони, циле ошт поросија јој пр да шамирате футболит на вент? Па добро, пораката е таа да бидеме единствени. Значи да бидеме единствени со цел да ги... Поросија ошт ајо ќе те имите да башкуар та гјит. Do të thotë të jemi të bashkuar me qëllim të përmirësojmë cilësinë e futbollit në Maqedoni, të punojmë bashkërisht në përmirësimin e kushteve edhe në reprezentacionin e Maqedonisë, edhe në futbollin e klubeve. Do të thotë se të gjithë kritikuesit qëllimir janë të mirëseardhur, që i njohin rrethanat dhe mund të japin ide të bëjmë diçka që deri më tani nuk kemi mund ta bëjmë, me qëllim që të gjithë së bashku në të ardhmen të gëzohemi në rezultatet e mira të ekipit nacional të Maqedonisë dhe klubet që na përfaqësojnë në Evropë. Dobrit rezultati na makedonskiot nacionalen tim i na klubit. Bojite koji što ne predstavljaju u Evropu.